Simon Gjoni, kompozitori me një sensibilitet dhe originalitet të dukshëm, krijues i një sër këngësh të paharruara që shuhen sa për ndjeshmërinë e tyre poetike, aq edhe të sinqerta, të figurshme dhe fisnike, si e famshmja Lule Bore, Syla Rushes, Sytetu Sidrita, Fyeli Çobanit, Nëna dhe Çika e të tjerë, tashmë e ka një monografi zyrtare me autor birin e tij, regjisorin Andi Zioni. Qëllimi i librit ishte pikërisht, meqense përmendet studentët, ishte pikërisht që këto vlera që kanë krijuar artistët në vite të kalohen brezave të rinj. Po të më thoni mua kush duhet ta shkruaj monografin sot? Andi si duhet ta shkruaj? Andi si është një djalë jashtëzakonisht racional, i zgjuar, i përgatitur. Simon Gjoni, studimet e larta i kreu në Akademinë e Larteve Muzikore të Pragës, në klasën e dirigjimit simfonik. Në vitin 1954, a ishte pjesëmarrës si kompozitor në Festivalin Ndërkombëtar të Muzikës, së bashku me kolosët botëror, si Chopin, Richter, Fischer, Fournet e të tjerë. Simon Gjoni është një ndër dirigjentët e parë të orkestrave tona simfonike të teatrit të operas dhe baletit dhe të radio-televizionit shqiptar. Në vitin 1958, kur u emërua dirigjent në teatrin e operas, shumë vepra të shuara e gjetën interpretimin e parë tek dirigjenti i ri. Përmendet baleti Lola, opera Don Pasquale, Berberi Seviljes, Paliaçot, Francesca de Rimini, Pranvera e të tjerë. Kur ka ardhur nga Shkoslovakia, Simoni ka drejtuar baletin Lola. Ishte hera parë që unë e shikonja duke drejtuar një dirigjent të ri që kishte ardhur. Edhe më bëri shumë përshtypje orkestra, tingëllimi i fuqishëm, edhe ai me personalitetin e tij, me komportamentin e tij, e inspironte orkestrën. Simon Gjoni, përket brezit të krijuesve dhe muzikëtarëve që bën historinë e muzikës shqiptare, në gjysmën e dytë të shekullit të 20, një brez i ardhur nga ajo që konsiderohet qarku muzikor i Veriut, me qendër në qytetin e mërmath të Shkodrës,